që o si nuk u mërzite, bere grob divanin e re. E po ku të vjede, moj, ku të vjede, moj, e, thom, di ku t'i shkoj, e. Thonja, unë që atë benje ti, po se ben dot. E me drejsh, ti se vetëm aty drejt mendje, ti t'ma drejshit, moj. Ere, se nuk e kisha për atere, e, se nuk të bjen qaf, unë të keqe, nuk të bjen qaf. Po thasht kisha qarë qatë druere, se do na vje i quni që ka një ordin a velua në Facebook. Shkoni i kja rova une. Ajde, ajde. Po, erdi, erdi. I kap dire, më si erdi, kuj kemë i sa shpindiri. Na, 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 këtu, na, këtu. Ku është Dina Vjellua? Dina Vjellua ka shkuar të Flora Gjelo, së regullu e flokët. Pas taj do vjetë e unë. O, që, më, që të beta shi me të ermoj. A, të, ma, që djeshi, ma, të, më, mirë se në erdhe, të ljumë që të kembët. Hajde me kemë të mbarë, inshallah, hajde, hajde. Unë e me ishë. Këshë? E, ere. Në sorelli. E, ere, kemë mbarë, në. Falim derit. Në, që është baba Fuat? Bebe, që ke me shëllë? E, ere, Fuat. Këshë e këshë? Mi, bebi. Mi dhe? E një mi. Qa va bërë, në shpia? Mi me... Hajde, ullë, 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 ullë. Vaj, misë në ardhe, misë në ardhe. Ja, të në gjëtjetë e misë një gjëtë, papi. Misë në ardhe. Një. E. I kanë deti në bërë në Irakini, një dokumenta që rasim gjallin. Po, ardha, fetë, në vend. Të marrë dhe në qikë të. E. Ardha, ardha. E, keqë. Si shke qënë? Mi, papi. Në shpia. Rrisi shpinë tënde, rrisi shpinë tënde, me vrinë mendje, po, po. Si shpinë time? Fa mirë akfarë, rrisi shpinë. E një mdiri që për zotë i si të rrët dhe të pëndëllur në tënë, e të shpinë ime bërë me që... E si... Ta më bërë? Për shpinë time qërë me mbafi, nuk rrinë dhe të me pëndëllur në. Të ishë patalona tje? Si, për që tim se vetë rrisi shpinë tënde. Po, jore, qyta, jore. Po, jore, unë... Unë nuk thash të firë, më vla. Se, në faktë, në këshu jam su në shvintim. Këshu i kam zekon, këtë në këshu ri. Are, e birë tjetë për zekon, zekon e kam pa të vjetu. E? Këshu kam dhe njëro. Gjithë mo me brekën e për kem. E? Në që ku vjarë i ma, shu. Që ki tipi imti? Po, ta mo, që a tipi jote? A që tipi jote dy lekë povën, të e kam mani. Mi, mi, kene vjetë, kene vjetë. Që unë E? Një dikin këtën? Pa tjetër, unë prendaj, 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 më gjemë mojnë temërje, mua. Pa, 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 pa. Vërtni, e? E. E di që i kam bërë nuseve të krajinës durën, i kam lëllur, i kam bërë telef. E? Pa, pa, pa. Ti këtë meshëm ti, pësi i ki lëndës? Po me të këngënë. Nusja jonë, o moj, nusja jonë, e? Nusja jonë, o moj, në vadhe, e? Nusja jonë, moj, në vadhe, e? Njëse kam që njëtë mjërë. Ke këngë tanë, po ke këngë YouTube di, a po kujnë bëjtë këngën, që nuk kam përën. Këtu tëra! Ashtu e? Po, po, i kam tëra këtu. A, sa këngë tëri madhë qa. Super. Ore, ta shi ty nga të kemi njërë. Fol, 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 nga të kemi, se më thanë që maj që e nga Tirana, tha që ka një furë buke, më thanë që... Furë buke? E. Furë buke? Po furë buke, ta Dina Vjella e takova në Tirana, tha që qenë furë buke. E, bebi, se ima... Që tjeza? Për një furë buke, me bebi, ne me Dina Vjellën u njërëm në Facebook, është rritë social, kur flasë njërës të njërë, njërës të panjërë, aty u njërë me Dina Vjellën dhe me thënë drejten, se e këm pam ka hinë zimër me një, më ka përqy shumë. A, e marrë vesh, e marrë. Po mirë, jo, mirë. Po jetësën e qikë, jetësën Facebooku. Pa, bëni që punë aty. Punoj me mëmën aty bashkë punim me Facebook, si mëmën ka një emision, ka shumë, shumë e kërkurë. Ta, ka një qik apsirë, do me tenë shumë? Përsi, mëmën ti me qënë fiqë. Po, që u lartë qik, ha? Për, për, e shumë... Ha, urdhëra, urdhëra. Roni, urdhëra. Falim ljerë që. Urdhëra. Me një lëkume se do fejojmë qëpër. Ja, gëzurë. Ajde, gëzurë. Gëzurë. Ti të thimë që nuk do shkë një e shkur me mua. Aman, të faqim se i marrin të ako goca dhe i ndjekin për stajere. Për kokën e babi tënë dhe për shpirt babi tim, nuk do shkë një e shdo jetë të shumë e lumëtur. Një e shumë e bukur. Ka po përën ti e? E? Qa përën aty ti? Kërë. Kërë nuk eshtë?
Nuk është Dina Vela, Jori. Jori. E është me t'i njeja kroja ime dyte, se me t'pare njëm t'i vorë curune. Ja, ja, t'i ishtë. Kore, la. Ja, me t'i njeja. E një Dina Vela në t'je. Ja, e... Kështë Jori. Êshtë e nga parë si e t'akoj, më dukë shumë e mirë, për nuk është Dina Vela. E është groja ime e mira t'je. Mira t'je t'je është Dina Vela, Jori. E? E. Dis, për në fakt... Ullu e E të e kështë është Dina Vela, kështë është Dina Vela? Unë jam Dina Vela. E? Ere, e mos u talti, ere. Nuk të durohet, e? Pa, e, te, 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 shqivje bolla, i te, i bolla. Ja, se na shqivjen Dina Vela, se ka shkuar dirë të berbjeri. O, ku vajtë e dikme? Të berbjeri, të një vjen. Po, të rrojshë e jemi? Set. Ja, kuj. E, moj. Ere, baba, këtë. Ja, me shife. E, Dina Vela. Po kjo t'i ke rime si e qese s'fere, si e Dina Vela. Ere, tua. E mirë. Ose mirë që i ti me përzotin e me, që ke shumë e mirë. Nuk i përzotin se që ke ka që bukur përzotin. Ere, ti shumë e mirë që. Ajde, këtu e qyqe, ajde. Ajde, se... Ajde, ulloj. Ajde, ajde. Ajde, ajde, me ti. Po e gjete, me ti. Avashe, avashe, qo, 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 rrë aty. Hajde, hajde, luk. Qikoj mja, qysh e bërë, qo. Mita, qysh e bërë, që kemi zakërni, këshu. Ere, qysh, qysh ere, mire. Mire, për imdi, ti si e. Për mirë. Babi, tani unë nuk do të asja të fare. Dale, dale, babi, pita të rrë. Unë, Dina Vilën, do të marë për nëse dhe pikë. Qa, thuaj, o, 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 qyqi. Dale, direk pilaft kjo, pita të uroj njërë, po gjy. E gjithë në e tregoj, në e prezentoj njërë, na esh, qysh esh, kanë e që ka të ndia, gje, apo që pa brek mbyth. Në që te njohë në Facebooku nëre, po që në Facebook s'kisht e këte surat, nuk e mora vesh pëse mdo lik shumë. Bërë ashtë, për në fakt të ty është fotografi tjetër. Është fotografia të më krysit, se në gjemë shumë njëni me tjetër. E, dy pika ujë. Kje prindër tje? Për, mama rënë, kurse baba rënë në zemra tonë, në Kaliforni. Që ke të lenë uratë, që ke të lenë uratë. Faliminerit, faliminerit. Ku e ke shpiti? Unë, të vën ribëmit. Qare! Qe? Pi... Qe të sërë? Se më rjeza ke shpindje, qyqe! Si? Po rjeza ke shpindote! Em, babi, për më që nga drujë, pra si vën ribëmit, është la gjem të rënë. Dë me tëmë, kanë lënë gjem likun? Si për gjem likut është vën ribëmit, aty është një autobus blu, e për konë luku Fatimës, mu aty kom shpinu. Aty të marë atë autobus një më të këtë gjeta. Po t'i vetë, ke maqinë? Për që s'kem, kem dy maqinë e unë. Që të dojë? Për si? Ka po që është fatë me ma. Se, kush ka tjetër maqinë shvi? Për e ka dhe mëma, mëma ka një ka rajë se përdojnë dhe maqinën time, se e ka matë madhe mëma. Se, ti s'ke maqinë të madhe ti? Jo, unë e kom të vëgër, mëma e ka matë madhe, për përdojnë timën me qëllim se s'do më shku ke këto qendrat estetike me pagut lekotë, Me kinë rëje me babi, me pesë prisqe. Kurse mëmi e ka më qinë qepsi të madhe për zëti. E qeni muti, shikoj që është pa brek më bjullë. Më të patë ka të maqinë, nuk ka asë maqinë tje, me që arë dhe tiri këtu ti? Me qenë nuk e le me maqinë, e le me autobus, i pa autobusit diri fjerë, nga fjerë diri këtu, e le me fërgërë. Shumë mirë. Ore, ore, ore. Surrat, që që kështë? Surrejtë, surrejtë, ja. Gjo këtu e, tuare këtu e. Po kështë s'ki asë shpi, asë ka të ndi, asë gje. Që do Dina Vjedhën, pëse martash me Dina Vjedhën? Me të rëmi të bëjmë fmi, këllëm një të lëmë tërë. Pëse po vjenë edhe dimri, se si që i thëmë një fjallë të urtë, edhe hasë minë më se pavsh vetëm. He me Dina Vjedhën, kështë të duke ta? E, pi verakit? Ja, të një dhe të ngrishë në deti jëtë, jë shumë e mirë bambi, të herën të Dina Vela. Aj, herë, mori. A, mërë, mori, të hangit një mori, të mori. Herë, e mban me antë nga erë dhe qyqë? E? A, e mban me antë nga erë dhe? Një... Nga përdza, të këthese patosit,
autobuzit për Tiran, hajde! Jetë në shi, jetë... Për pa brek mbyth mbajsullën e Beramit, unë zhuaj gjem Tiran, hajde! Qikoj se i përki qëtërish! Qikoj se i përki qëtërish!